hung on, you know. Po, po, e, mire, mo, mire, me investu po po të tona, pëse si na gushton him edhe grajf mi him në këtë rrungë, me dhonë në kontribut, po me e kirit është me mështira kjo, këtu veç i shrolla, po delvesh, a këna me banë. Shumë rëzikshme, e kanë hum jetën kërë më skirit, përra bolla nena, e që me banë, shumë me vështirë. I shrolla o zëtë më bonine, më ne hapë, se... po marrojnë fëmija dhe që janë në Dukagjin, e që vinë, tonë vinë prej shalë, se tonë vinë prej njëse rrugët. Punimet për momentin janë ato vazhduan nga kilometri 0 deri te kilometri 2700. E po bojmë diso vene ku është shëmë pjesë a skarpotës, po pastrujmë, deri në momentin që të lirohet pjesë a rrugës, të bojnë minët dhe të lirojmë rrugën për Dukagjin. Kërreshit kreojnë vazhdimisht, se dhe mas këtë dimin, dhe të krijojnë, në përgjësi dhe të krijojnë shkepje për në shkamive, pjesa që është reshpe, vartë të struktura të kësë. Në lirohet edhe rruga, punojmë edhe me kapacitet më të plotë,